Want a lot for Christmas. There is just one. Qyteti i Kukësit tashmë ka hyrë në muajin e festave, i mbështjellë nga një atmosferë e ngrohtë e plot të dritë që ndihet në çdo cep të tij. Sheshi qendror ka marrë pamjen karakteristike të fundvitit. Pema madhështore e Krishtlindjeve dhe Vitit të Ri ngrihet si një simbol gëzimi e shprese, duke dominuar hapësirën mes tingujve festive dhe zërave të fëmijëve. Rrugët, vitrinat dhe fasadat e ndërtesave janë zbukuruar me drita shumëngjyrëshe që ndizen çdo mbrëmje, duke e shndërruar qytetin në një mozaik të gjallë ngjyrash. Kalimtarët ndalojnë për të fotografuar çastet e bukura, ndërsa më të vegjlit vrapojnë përreth pemës me sytë që u shkëlqejnë nga emocionet e festës. Në dhjetorin e festave, qyteti merr një tjetër ritëm, më i ngrohtë, më i qeshur dhe më përfshirës. Atmosfera festive bashkon banorë e vizitorë, duke sjellë një ndjenjë të veçantë shprese, gëzimi dhe afrimiteti, një rikujtim se përtej sfidave të përditshme, festa sjell gjithmonë një dritë të re në jetën e qytetit.